ndahet nga jeta në moshën 21 vjeçare modelja e njohur. Është ndarë nga jeta në moshën shumë të re, vetëm 21 vjeç top modelja Myrad O'Neal, e cila është krahasuar me motrën e Kim Kardashian Kendall Jenner. Modelja është gjetur e vdekur dhe shërbimet emergjente nuk ishin në gjendje ta shfutonin. Ende nuk është bërë ditur shkaku i vdekjes së 21 vjeçares, teksa po komentohet shumë në mediat e huaja fakti që modelja nga Irlanda kishte qenë në gjendje shumë të keqe pas vdekjes së mamës së saj, e cila u nda nga jeta 10 muaj më parë. Shefja e agjencisë së modelingut, Katie Martin, e cila kishte punuar në Myrad për 6 vjet, tha se ajo kishte premisa të mëdha. U trondita kur dëgjova se Myrad ka vdekur. Ne nuk e dim saktësisht se çfarë ka ndodhur, por ajo ka kaluar një kohë shumë të vështirë pas vdekjes së nënës së saj. Ajo kishte shumë mbështetje, por zemrën e kishte të thyer. Është kaq e trisht të mendosh se ajo nuk është më. Myrad ishte zgjuar, me këmbë në tokë dhe shumë e bukur. Ajo punoi me mua për rreth 6 vjet dhe po shkonte shumë mirë. Ajo ngjante me Kardashian dhe njerëzit e tonin. Ishte shumë e dashur, por ishte shkatruar krejtësisht nga vdekja e nënës së saj dhe luftoi shumë për ta përballuar, u shpreh shefja e agjencisë.